Mirë që rikthehemi sërish në studio pas hapësirës publicitare dhe saj muzikore për të vazhduar me pjesën e të ftuarit. Do të kem në studio në këtë mëngjes psikologën Ertila Binishi, do të flasim për disa çështje që fakt lidhen me nxënësit e shkollave, por sigurisht dhe me të rinë në përgjithësi, por problematika kryesore që ka të bëjë me pjesën e bullizmit në shkolla, një fenomen i cili në fakt ka qenë i pranishëm shumë kohë më përpara, por në fakt përgjatë viteve të fundit është shtuar pak si tepër, duke përfshirë këtu edhe këtë të rrjeteve sociale, ku të rinjt nisin dhe ofendojnë njëri tjetrin edhe atje. Për të folur pak më tepër rreth të rinjve dhe bullizmit, unë e thash, kam të ftuar psikologen Ertila Binishi nga shkolla Koligusho, por që në fakt është e gjitha shkollave. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni në studio. Mirëmëngjes. Në fakt, kjo ftesë nisi edhe nga ajo që ju organizuat dy ditë më parë, lidhur me seminarin me klasat e shkollës Koligusho, që kishte të bënte me bullizmin. Në fakt, kaq është përhapur tashmë që lind nevoja dhe organizimi të këtyre aktiviteteve? Është përhapur mjaft, nga takimet që u bëj, nga pyetësorë të ndryshëm, nga bisedat që kam me mësuesit kujdestar, apo dhe me vetë prindrit. Fëmijët shpeshherë shkojnë të shqetësuar në shtëpi, nga talljet e shokëve, nga pseudonimet, nga zënkat që u ndodhin, nga veçimet që u bëjnë tjerët. Dhe duke qenë kaq shqetësues, jo në forma fizike, më shumë në forma psikologjike, nisi ideja e një projekti sensibilizues për bullizmin. Nuk do të ngelet vetëm me kaq, u bë me klasat e 7-ta, do të vazhdoj dhe më tej. Ideja është që të bëhet në të gjitha klasat ky seminar dhe të përhapet në të gjitha shkollat. Pra, do të me klasat tashmë me shkollën Koligusho mbaruat, do të shkojnë edhe me shkollat e tjera apo do të klasat e 7-ta të shkollës Koligusho? Pastaj do të vazhdojmë me klasat në nivele më të larta. Me klasat e tjera po. Ekziston edhe në nivele më të ulta? Po. Pse nisëm me klasat e 7-ta, por besoj që ka probleme edhe në klasë 6, klasë 5 apo jo? Ekziston duke filluar që nga cikli i ulët. Fëmijët fillojnë edhe distancojnë apo nuk dëshirojnë apo nuk dëshirojnë të rinë me dikë. Pra, fëmia fillon të bëhet social ose jo? Që këtu fillon problemi. Fëmijët fillojnë të distancojnë njëri tjetrin. Dhe një fëmijë përderisa është i veçuar do të thotë mbi të ekzistojnë fenomene të bullizmit. Si në përgjithësi, fëmijët që kanë probleme të tilla tek ju, që jeni dhe psikologë e shkollës, vinë vet apo ju i dalloni nga larg që këta kanë probleme? Pra, e shikoni si rast dhe thrisni, komunikoni, si dallohen këta njerëz? Atin duke shkuar shpesh nëpër klasa. Më përpara nuk e njihnin dhe si term. Duke bërë të njohur termin, do të thonë sepse nuk e konsideronin që duhet ta ankohem unë diku, sepse dikush më thret me një pseudonim. Duhet ta ankohem diku, sepse shokët nuk më ftojnë nëpër festat e tyre apo nuk më bëjnë shok. Por duke ja u thënë dhe rithën disa herë që ky është një fenomen shqetësues, që ti nuk duhet të veçohesh nga pjesa tjetër, atëherë fëmijët kanë ardhur vetë. Kanë folur. Po, kanë folur. Dhe kanë ardhur edhe prindrit e fëmijëve. Kanë thënë që fëmia im ka këto probleme në shtëpi, ndihet keq, shpeshherë është i mërzitur. Dhe janë ndërgjegjësuar dhe fëmijët dhe prindërit për të folur. Për të folur. Për ta minimizuar në pas është punë e mësuesve dhe juaj, besoj në këtë rast. Për ta minimizuar duhet bërë një zinxhir i fortë në fakt. Puna me prindrit, puna me drejtorinë e shkollës, puna me nxënësit e tjerë, gjitha këto bëjnë atë që minimizojnë problemin nëpër klasa. S'mund të themi që problemi nuk do ekzistojë më, do ekzistojë, por të faktën jo nëpër masa të mëdha siç mund të ketë qenë në fillim. Kryesisht kush janë ata të cilët më shumë ti e pësojnë bullizmin, janë vajzat apo djemt? Apo të dyja besoj kanë nivele të barabarta? Më përpara mund të them ka qenë tek vajzat. Vajzat bullizoheshin. Vajzat zgjidhnin të një grup vajza zgjidhnin të mos shoqëroheshin me një apo dy vajza. I linin me një anë, i bënin thashë theme, i përgojosnin në rrjetet sociale. Kohët e fundit ka filluar dhe me çunat, me djemt. Janë mjaft të përfshirë në këtë fenomen. Djemt kanë dhe këtë që ndonjëherë te i kalojnë karakterin psikologjik atë verbal, domethënë, dhe kalojnë edhe në dhunë fizike. Domethënë, fillojnë edhe bëjnë tallje me njëri tjetrin, pastaj personi i cili bullizohet nuk duron, domethënë, thot stop dhe këtu pastaj kalojmë në momentin e dhunës fizike. Kryesisht besoj sepse tani për gjithë viteve të fundit po është emërtuar me këtë bullizëm, sepse edhe më përpara ka ekzistuar, por mase nuk ishte ky lloj termi. Në fakt erdhi nga bullying.
domethënë nga anglishtja dhe u përkthye në shqip si kërcënim. Domethënë kërcënimi ka forma të ndryshme pastaj. Un kërcënoj, un nuk vin me dëshirën në shkollë. Mua, domethënë ky është problemi i fëmijës, i u mbet dëshira për të ardhur në shkollë. Ky është shqetësimi im. Pra kryesisht ata që bien viktima të saj janë ata që kanë syze në përgjithësi, njerëzit që janë mbi peshë, mbas ata që vishën keq. Apo dhe njerëz që janë shumë të shkurtër apo dhe shumë të gjatë në njerëz. Kto janë këta? Janë format të ndryshme, s'u kemi të bëjmë me. Kto janë format kryesore, domethënë. Por dhe fëmijët, ajo çfarë është vënë re kohë të fundit është dhe fëmijët të cilët mësojnë. Edhe ata të cilët do thonë. Ka qenë unë mbaj më çin gjimnaz kur epshë vet, i shanim ata që mësonin shumë. Ky fenomen, po, ky fenomen ka qenë në fakt, se domethënë ka ekzistuar dhe në moshën tonë, por jo me këto përmasa. Është përmasat që po merr janë të frikshme. Distancimet sepse në qoftë se ne në periudhën tonë, çfarë do gjëje që ndodhte në ambientet e shkollës, tani distancimi dhe përgojosja dhe sharja, fyerja është më e madhe. Mundësia e komunikimit ka bërë që të gjitha problemet e shkollës të vazhdojnë edhe jashtë saj. Vazhdoj edhe jashtë? Po, sepse nxënësit komunikojnë me njërin tjetrin nëpër telefona, në Facebook, Instagram, Për është si formë shtuar kjo, e Instagramit dhe Facebookit, e cilë është e viteve të fundit, duke vazhduar dhe ty. Komunikimi nga ka sillë shumë të mirë në fakt, po ka sillë dhe shumë negative. Ka sillë probleme, sepse opinioni publik, shikohen për shumë, nëse unë kam fjala vjen, x në zonës të shkolla koligusho që më ndjekin në rrjetet sociale dhe mund t'i ndjek, dhe ta nëse atë problemin izoluar të bulizmit e kanë aty dhe edhe në rrjetet sociale, atëherë shohim edhe ne të tjerë, merr përmasa më të mëdha besoj. Po, pasojat janë më të rënda. Shqetësimi kush është? Shqetësimi është për gojësia. Këto thashë themet e vogla që nisin me njëri tjetrin. Këto çojnë edhe në debate më të mëdha apo në të kryerit të dhunë mes njëri tjetrit. Përfshi edhe familjet tu, normal, përfshi edhe familjet. Në fakt, kam përshtypjen që fokusi më i madh që duhet treguar në këtë rast është agresori, se sa viktima. Edhe viktima ka nevojën e të folur, por besoj agresori. Agresor, çfarë janë këta agresorët? Si profilizohen këta lloj njerëzish? Do të thoya pak. Do merresha më shumë me viktimë. Ti je psikologja, unë mendoj që edhe me ata duhen folur, sepse... Doja të listoja disa pse duhet të merremi më shumë me viktimën. Seminari sensibilizues ishte një për të parë, për t'ju thënë agresorit që stop. Kjo ishte kryesore. Por motoja ishte, tema e këti ishte mos hesht. Pra ishte drejt për drejt me viktimën. Pse? Për t'i mësuar personit i cili bulizohet që mos hesht, këtë problem ti nuk duhet ta kalosh i vetëm, ky problem ka një zgjidhje, dhe si duhet të sillesh ti në momentin që bulizohesh. Listuam disa indiferenca, nuk duhet të ndihesh keq se para dikujt që është më i fortë se sa ty. Të gjithë ne jemi të ndryshëm. Unë kam një aftësi trupore, ti ke një aftësi mendore. Pra, aftësi tona janë në proporcionet të ndryshme. Dhe kjo, s'duhet të na bëjt të ndjehemi keq. Siç nuk e bën të ndjehet keq ai që është më i fort fizikisht, por jo mendorisht. Pra, unë jam një nxënës me 10 në të gjitha lëndët, ai tjetri është nxënës me 10 në fizikulturë, është më i fort fizikisht. Po kjo nuk i jep të drejtën personit tjetër, agresorit, që të më sulmoj mua. Pra, kjo ishte tematika kryesore. Po, në rregull. Okej, e kuptoj viktima. Pra, jemi këtu, e kuptoj viktima, nuk duhet heshti, do të flasim me mësuesit, do të flasim me drejtorin, do të flasim me psikologën. Po. Fola unë me ty për shkak të marrim se janë viktima. Dola në rrugë sërish, ky tipi do të thotë, "Amo vajte spionove, spion." Prapë më sulmoj. Shkon që agresori është pak më i rrezikshëm në këtë rast. Agresori është i rrezikshëm. Sidomos kur se në ciklin e viktimës, agresori nuk është vetëm. Pra, kur bëjmë ciklin e viktimës, është agresori ndjekësit, mbështetësit dhe mbështetësit pasiv. Ka edhe tjerë. Pa tjetër. Nga brava. Se agresori nuk është vetëm me viktimën, për balë viktimës. Është viktima ai që përgjithisht është vetëm. Dhe duke e bërë problem, dhe vërtet problem këtë gjë, djetë që ai që do ta ndërmarë nismën për sëri, do ta mendoj dyherë. Duke mbledhur shkolla ka disa komisione, të cilët funksionojnë për këto problematika. Orët kujdestari, të cilat janë 2 orë, çdo të premte janë përgjithsisht,
vjen problemi në drejtori, është komisioni etikës, komisioni disiplinës, dhe në momenti që funksionojnë shumë mirë këto halka, që janë në dispozita normative, atëre nuk po themi që problemi s'do ekzistoj më, po do jetë në përmasa shumë të vogla. Pra ne them që a keni filluar punoni edhe me agresorët, sepse thellë unë kam përshtypjen që një djalë ose një vajzë, e cila e mban veten për superiore në shkollë ose në klasë, thellë është fëmijë brenda saj, normal. Dhe thellë brenda saj ka probleme të saj, të cilat i kthen në këto lloj forme tek shokët e saj. Pra, ata njerëz kanë probleme realisht, dhe janë të dobët. Nëse do të gjesh pikën e dobët, besoj që në këtë moment i zbërthen. Agresorët në përgjithësi, nuk po them se gjithmonë vijnë nga familje të cilët kanë problematika të ndryshme, por nuk më pëlqen ajo sepse agresori dhe në një moment tjetër do mundohet që të zgjidh problemet me dhunë. Pra duhet të marrë dhe me agresorin, me mënyrën se si ai zgjidh një problem, me mënyrën se si ai është rritur dhe po vazhdon të rritet. Sepse edhe kur të rritet, do ketë gjithmonë zgjidhjen e vetme dhunën. Psikologjike apo fizike, kush do qoftë. Ndaj, duke u marrë... Besoj që forma ndëshkimi nuk është se mund të aplikohet. Jo. Sepse nëse të aplikohet forma ndëshkimi, pastaj dhe me problem. Si që duhet mbajtur afër viktima, ashtu e duhet mbajtur afër dhe agresorit. Dhe agresorit ka problematikat e veta, që kryen këtë formë sjellje. Duhet mbajtur afër, duhet kuptuar pse ka vendosur të zgjedhë këtë lloj sjellje. Dhe në qoftë se fillon e merresh individualisht me atë, do kuptosh që dhe tek ai ka një sër probleme që çalojnë. A ka pasur raste për shembull që viktimat në përgjithësi që është bërë jeta ferli, themi në shkollë, kanë thënë që unë nuk vim në shkollë tani, dhe keni folur gjatë me ta për t'i rikthyer sërish. Nuk flas vetëm për shkollën, se mos po na marrin njerëzit vetëm tek shkolla Koligush. Jo, unë jam të gjitha shkollat nëntëvjeçare, problematikat janë të ndryshme. Ka pasur raste ekstreme? Të mos ardhjes në shkollë, të braktisjes totale. Në fakt nuk kemi pasur braktisje totale. Kemi pasur mungesa pa arsye. Por që çdo vit më shumë po bëhet një punë ende më e madhe për mungesat. Po merren mungesa ditore nga nxënësit dezhur dhe nga mësuesit dezhur. Po punohet fort mbi numrin e mungesave reale. Në fund muajit çdo mësues paraqit pran drejtorisë të shkollës mungesat me, do më thërë, 1 deri në 3 orëshe, apo ditore, në drejtori. Dhe duke marrë ka shumë informacion, normalisht dhe puna që do bëhet do jetë e madhë, po efikase. Kontakti me prindrit ka qënë dhe shumë i rëndësishëm. Dhe prindrit po fillojnë dhe po bëhen më dashamirës dhe më aktiv, kur i thonë fjallës në tila rase. Sepse, mbaj mund më përpara, sepse videot janë gjata. Në qoftë se lajmëroje prindrin për mungesat, prindrit mundoshet justifikon të fëmijën. Tjetër problem se çfarë zgjidhni në familje, po të paktën ka qenë parim në familjet shqiptare që mbajta unë mora unë. Duhen mbajtur problematikat e shtëpisë më të fshehura. Është një moment i vështirë, është kohë e vështirë dhe problemet që has një fëmijë që në momentin që del nga dera e shtëpisë janë shumë të mëdha. Dhe them, kjo ndoshta i ka shtyr prindrit që të jenë më aktiv. Ose duke parë dhe raste shumë sepse televizori flet mjaft. Normal. Edhe me raste edhe më ekstreme, besoj që edhe prindrit thonë, "Ej, okay, se kjo gjë mund t'i ndodhë fëmijës tim, një vetvrasje, një sherrë në shkollë." Cilat në një moment caktuar kupton që s'kam interesuar shumë për fëmijën dhe pas kam lënë drejt lloj faze. Dhe kam filluar po bëhen më aktiv. Nuk kemi pasur raste braktisje totale të shkollës. Nuk ka pasur raste. Mungesa raste të gjenerimi deri në sherr të këtyre rasteve të bulizmit. Që na tregon ai dhe po të ketë pas. Thuaj që ka pasur, po më thon raste jo, konkret. Jo, fakt, jo. Ka pasur. Se di që mund dorë të bash bashkë. Ka pasur. Nuk mund të them që s'ka pasur. Ka pasur sherre, po sherre të vogla. Se sherre ka përditë shkollë, kështu që. Normal. Po sherre të vogla, sa vjen edhe domethën, janë është po ulet numri i nxënësve shumë problematik. Kemi probleme, ama në probleme të cilat i kemi edhe prindrit bashkëpunëtor, edhe stafin, edhe nxënësit e klasës, bashkëpunojnë që të paktën fëmijat vi, apo të mos bëjmë mungesa, ta mbajnë afër.
ka ndryshuar pak. Besoj në këto shkollat në veçare nuk lejohet telefoni, mbaj telefona nxënësit apo? Në rregullore në brendshme, morëm disa nisma në fakt për telefonin. Dhe këtu ndoshta ka çaluar pak puna me prindrit. Morëm disa nisma për të mos mbajtur fëmijët telefon ose të paktën ta dorëzonin në drejtori ose në fillim ose në një vend të mësuesja kujdestare, ta dorëzonin në fillim të orës dhe ta merrin në fund të mësimit. Në takimet që u bën të paktën në orët kujdestari, është prindja ishi ja ka bler fëmijës telefonin. Për shumë arsye. Dikush sepse do që të marrë një fëmijën tjetër, dikush që do që ta kontrolloj fëmijën me anë të telefonit, arsye të ndryshme. Është ulur pak. Jo të gjithë nxënësit janë me telefon. Po s'mund të mohoja faktin që... Por që është një mjet i cili e shpërqendron gjatë gjithë kohës nxënësin të... Në këtë rast, edhe mësuesi nxjerr në foto, edhe nxënësit e tjerë. Ka pas të rast. Në moment caktuar, dikë mund ta zë gjumin në bankë, nxjerr në foto dhe prapë kemi informacionin pastaj. Ka rast, kështu që duhet kam përshtypjen që drejtoria e shkollës, në përgjithësi drejtoria e shkollave duhet të jetë më të rrepta në këtë drejtim. Për të mos pak një fëmijë 9 vjeçare që do të shkojë. Tash janë marrë nisma shumë. Në momentin kur e toleron prindi, do të thonë, puna fillon që të prindi. Nxënësi del me telefon, nuk e merr telefonin në shkollë. Pra, nuk është një gjë që mundet të ta marrë në shkollë. Është diçka që e merr nga shtëpia. Por nëse do ketë një rregull që telefoni nuk lejohet në shkollë, atëherë patjetër. Ai do ta lejë në shtëpi fare, edhe kur të shkojë në shtëpi do ta marrë telefonin pastaj. Nismat janë marrë, më thash deri më tani i bie që nuk kanë qelluar efikase. Thash, kanë minimizuar, një punë kanë bërë, po s'pun të themi që në shkollat 9 vjeçare nuk gjen asnjë telefon. Gjen. Kam përshtypjen që pjesa më e madhe janë me telefon, kështu që si do të thotë. Jo, pjesa më e madhe ndoshta në klasat e 9-ta. Në klasat e tjera jo. Mund gjesh 1-2, po jo në numër të madh. Si do t'i shtrini aktivitetet për t'i thënë jo bullizmit dhe mos heshtje dhe nxënësve të tjerë? Do t'i ndërthurni apo do ketë thjesht aktivitete kuptimi që do zhvillohet një tek Kolingusho, një tek Esat Mineralli? Apo do i bashkoni dhe shkollat me njëra tjetërën për të kuptuar realisht? Është sepse ndonjëherë, më falë se ta nëpërva mendimin, ndonjëherë, këta agresorët kur i bën dhe si prototipa në të tjela aktivitete, do ndihen në turp. Edhe në basët në fillojnë mos e bëjnë, merë një agresorët dhe vete. Si psikologe, unë jam kundër... Ja, e kundër kësaj, por me gjitha të më thëmë që ata do të... Okej, asë njëherë, diçka, një është një lafë, një e keqë nuk zive me të keqë. Dhe më thë nuk mund të... Gojda me gojda, thot një fjallë tjetë. Në qoftë të se, ti këtë... Dhe më thë, që të bësh? Në qoftë se ti, agresorin, do e nxjerrës për para gjithë. Ti mos e nxjerrë që është ky, ti nxjerrës si protagonist të një situatë e caktuar, dhe i vetë ta kuptoj që... E këpëton dhe njerë ju del të tur për fare, dhe nuk do kënë mas ndrojte. Se është si ajo punaj, mori vesh njerë prindi, o po gjë e madhe, mori vesh për erë dytë, ha mos e do e kaloj, herën e tretë, po më mirë s'kaj gjë. Dhe kjo puna nuk besoj se është shumë efikase. Që them duke e mbajtur afër fëmijës, se këta janë fëmijë me probleme të ndryshme. Edhe agresori, ose janë shumë të përkëdhelur, ose kanë një natë të brendshëm që s'din ku. Ku ta nxjerrin aty. Ose probleme familjare, të cilët vinë të mbledhosur në shkollë, dhe duhet merresh në këshillim, duhet ta këshillosh arsyet pse ka ndodhur një shkakun. Pse po sillet ai kështu? Mund tjetë edhe një formë proteste e tia për të sjellë, po kundërshton diçka, dhe po e shfaq në këtë mënyrë. E nxirë të këshokut, e nxirë të këshokut. Vitet e kaluar në duket, shkollat e mesme ka zhvilluar dhe disa video sensibilizuese, nuk e për bullizmin. Pa. Mirë është që të shkojmë, besoj, edhe në nivele më poshtë, e shkollat në vjeçare. Shumë mirë do t'ishtë. Në mënyrë që ta kuptojnë si duhet. Ne, të faktë nuk po... Keni në plane? Sëpse, ne në muajnë mars, dhe pak mu e ka një shkolla, po. Po, pa tjetër. Fëmijët në fakt e morën nismën vetë, kishen përzjedhur disa video në internet. Nuk është se kryen video vetë në zënësit. Përzjodhën disa video në internet. Dhe në fakt po kalojnë në shumë klasa për t'i shfaqur këtë video. Njëra ishte, një video fliste për bullizmin virtual. Pra, qëfar e kishtë ndodhur një vajzë, që kishte filluar pa vëzhgimin, pa shikimin e prindërve, të lundronte në internet. Kishte hapur një faqe Facebooku dhe çfarë kishte ndodhur me të?
Pjesa tjetër ishte videoja tjetër I përkiste që çfarë është bulizmi, për çfarë të shajnë dhe të ofendojnë dhe si duhet të silleshti. Do të thonë këto video nxënësit I kanë përzgjedhur vetë dhe po i shpërndajnë në sipas. Mbas besoj që hapi tjetër është diskutimet e mëtejshme në klasë. Organizoni kështu diskutimet përbashkëta ku gjithë secili flet kështu hapur në klasë. Sepse do të ishte edhe një formë ku ata të mos kishin tur besoj. Patjetër. Po un jo vetëm diskutime, por ka pasur edhe nxënësit në një formë bisede mirë kuptuesme që nxënësit kanë thënë un mua më thrasin kështu, ka pas raste që nuk ndjehem mirë. Një formë ishte kjo. Tjetra ishte një letër drejtuar psikologës me emër, por për të përshkruar problemet e tyre. Dhe nxënësit janë më të hapur, sa vjen dhe më shumë, duke shprehur dhe problemet e tyre, dhe mendime, dhe ato çfarë përjetojnë, në shtëpi apo dhe në shkollë. Dhe kjo është gjëja më e mirë që po ndodh. U mësuan dhe me hapjen e problemeve të tyre. Dhe prindrit nuk janë ata, e thash dhe më përpara edhe fëmijët im thonë, ne të paktën, prindrit thoshin, çfarë ndodh në shtëpi, nuk del jashtë saj. Se mos e thoni në shkollë. Se mos e thuash në shkollë. Dhe më thëmë, edhe prindit problemet e tyre vetjake. Qfar kanë në familje, po vinë dhe po I shprehin, sepse e shikojnë që dashur pa dashur kanë ndikuar tek fëmijet. E rupe. Mirë, unë e di që ka shumë probleme tek fëmijet dhe tek të rinë, por shpresoj që një herë tjetër të kemë sërish të ftuar në këtë studio, të flasim edhe për tema tjera më të rënda mbase tek të rinë, sepse është më ngjesë dhe s'mund të përfshijë çështje të tjera. Unë falenderoj shumë që ishe sot me mua. Faleminderit edhe juve. Mirë që ishim psikologën Ertila Bynishi, sigurisht folëm për, unë I them bullizmin, psikologë e cilëson bullizmin, me gjitha të ta pas e mencionet da I gjemë se cila është e vërteta, bullizm apo bullizm, me gjitha të është një fenomen mjafti rezikshëm, I cilë është përhapur frikshëm, pra ne prinder kujdes, mbi gjitha ju cilët jeni viktima kujdes, flisni me psikologën, por jo vetëm me psikologën zonjën Ertila, ka të tjerë, besoj dhe shkollë mesme të tjetë përhapur kjo fenomeni, Sa më shumë të flisni, aq më pak probleme do të keni. Në të kundërt, më pas probleme do t'ju bëhen aq shumë të mëdha sa do t'i përballoni dot. Faleminderit që qëndruat me ne sot. Shihemi të hënën në këtë emision në orën 8. Në mëngjes, kalofshi një fundjavë sa më të bukur.